120 qytetarë në ditë i drejtohen urgjencës në Kukës për të marrë trajtim, ndërsa vendi ka arritur kulmin e virozave dhe gripit sezonal. Mjeku Emin Ferrati, njëkohësisht edhe nëndrejtori i Spitalit Rajonal të Kukësit, sqaron se virozat nuk kanë lënë asnjë paprekur. Fëmijë dhe të rritur paraqiten kryesisht me simptomat e infeksioneve respiratore. Dhjetori ka pas raste të shtuara të virozave, pastaj në janar pati një qetësim relativ, kurse tash ka afërsisht një 10 ditë që ka raste të shtuara të virozave dhe të pacientëve që vinë e kërkojnë ndihmë mjekësore në urgjencë. Janë kryesisht moshat e pediatrike, po edhe moshat e të rritura. Pa përjashtuar asnjë moshë, po këto janë më të dalluara. Të rriturit shkojnë 60-70, kurse të fëmijët shkojnë 40-50. Janë vizitat përgjithshme, nuk do të thotë që janë vetëm viroza këto. Rastet që janë me komplikacione, kryesisht rastet pediatrike, hospitalizohen, që janë me komplikacione bronkopulmonare që i themi ne. Kurse të rriturit janë të rralla hospitalizimi për shkak se kanë forca dhe imunitet më të shtuar se sa moshët pediatrike. Ndërkohë, kemi parë një fenomen të çuditshëm që vazhdon të ekzistojë në Shqipëri, po edhe në Kukës, që të smurët shkojnë në marrin ilaçe pa recetën e mjekut në farmaci. U bëj thirrje që mos marrin antibiotik, edhe farmacistët mos u japin antibiotik, sepse antibiotiku fillohet në një moment krejt të veçantë. Duke përdorur antibiotik për një kohë gjatë, krijohet antibiotikorezistenca dhe pastaj problemet dhe komplikacionet janë më të shtuara. Nuk kemi mungesa, në të vërtetën, po kështu edhe shërbimi autoambulancave është i plot, shërbimi personelit mesëm dhe personelit lartë nuk është se mungon.